Dennis Hope është amerikani që merret me biznesin e shitjes së tokave në Hënë. Ai ka krijuar shoqërinë Ambasada e Hënës, regjistruar në zyrën tregtare të Nevadës. Është një supermars as pak surrealist që deri më tani ka arritur të shesë 3 milion euro pasuri hënore, afro 80 territore, duke u dhënë blerësve certifikat zyrtare të pronësisë së tyre. Ky lajm i para disa viteve do të bëjë shkas që shkrimtari Mojkom Zeqo të sjellë për lexuesin librin me titull Shitja e Hënës parabola shekujsh. Për Report TV profesor Zeqo shpjegon rëndësinë e këtij libri, ku dita ditës shit blerja zë vend kryesor në varfërimin e shpirtrave njerëzor. Titulli ka të bëjë me korat moderne, ka të bëjë me një agjenci e cila tenton të bëjë shitjen e territoreve ende të papopulluara me njerëz të Hënës. Unë kam naturisht konceptualizuar këtë lajm për treguar që në një botë ku simboli kryesor është shitblerja, tregtia, arrihet deri në absurditet të tilla sa mund të shiten dhe territoret e shkret të tirta pa jetë. Për këtë forma shitje që po shtojnë çdo ditë edhe më shumë, profesori mendon se e bën njeriun më të varfër. Qëllimi im ky është për treguar se sa e varfër shpirtërisht është bota e të pasurve. Sepse pasuria nuk është se të shton vlerat shpirtërore. E dyta, për sa i përket botës së diturisë, nuk ekziston dot parimi i shitblerjes. Shitblerjet më të rënda në realitetin shqiptar janë diplomat false. Një nga gjërat më të rreme që ka sot realiteti shqiptar është që profesorati i sotëm, universiteteve që kemi ne, vjedhin diplomat, madje marrin tituj pa mbaruar të shkollën e mesme. Është një absurditet i madh. Kështu veprojnë deputetët. Shumë deputetë cilët janë pa shkollë paraqiten në kuvendin e Shqipërisë sikur ka marr disa diplomë në universitetet private. Është një realitet shumë i trishtueshëm. Qëllimi i këtij libri që ka në qendër parabolën është që në pak rreshta të thuhet shumë. Në letërsinë shqipe formën e parabolës e kanë përdorur Migjeni, Faikonica, por edhe Fanoli.